Përshëndetje miq të Smartal. Sot do të bëjmë një video të shkurtër ku tregojmë se si hapet një iPhone 5, në këtë rast iPhone 5S. Kemi bërë një video që tregon se si ke ndryruar ekranin, por tashmë kishim bërë hapjen e telefonit. Unë kam hapur tashmë, kam parë, më kanë sjellë një miku im të telefon. I kishin thënë që nuk bëhet, duhet mbajtur për pjesë. Po, përpara se ta hapim, ky është një tjetër muhabet, por gjithsesi kam hapur edhe telefonin, nuk çat shikosh, nuk ka gjysma të gjërave dhe kjo është fatkeqësia më e madhe. Ti e çon telefonin në servis për të rregulluar dhe pastaj jo që nuk të rregullojnë, por edhe ta katandisin në këtë gjendje. As një mbrojtës për fishat, është punuar, ka pasë gjithandej, nuk e di nëse ka vërtet qarkun që ka pasë original, edhe nuk e di që ati them, por nuk kanë çfarë t'i bëj, se nuk e nga e kap me dorë në fakt. Ok, normalisht, si në çdo iPhone, heqen vidat që janë këtu në fund, edhe i ruajmë pasi, janë vidat veçanta, edhe kështu nuk e me qarë t'i zvendisajmë. Kështu kam hapur për ta kontroluar, për të parë nëse mund të bënim diçka edhe të qarku i këti, ndo një Power IC të pëndëruar, por normalisht ne përdorim këtë, ka nga forma nga më të ndryshme, nëse vetëm me dorez, dhe të tregoj. Mund përdoret edhe kjo, loj me vakum me ajer, që ti mund të tërheqesh, por normalisht kjo më ka rezultuar goxha, cilësore dhe praktike. Nëse nuk e keni, me kujdes mund të punoni edhe me një lamë brisku. Nëse nuk keni një gjë të tillë, të filloni të hapni në kjo pjesë pak nga pak, nëse mund të arrini, deri sa të ngrini të gjithë këtë pjesën e parë dhe dal nga dal të zbrisni briskun poshtë. Kështu që mund të hapni në mungesë të një pajisje të tillë për të hapur me ajër. Kështu ne do të hapim me këtë pasi nuk duaj që të bëjmë në një vizë, kam të një miku tim, dhe ta bëjmë tamam. Kështu një që është fiksuar, me qënë se këj nuk është edhe xham i thyër, me kujdes, ushtrojmë pak presion, edhe tashme shtapë. Shë gati. Kini parasysh që pesa ja. Ka home button e ka të vendosur me një fish, që kjo asë mbrojtëse në asaj fishën nuk e ka, nuk e dia duket në kamerë, ja të ke kemi këtu. Kështu që për para se të hapni të gjithën, duhet që të hiqni këtë fishën. E butoni home, edhe atë marja, tweezer, i thonë angleza. Këtu ka një mbrojtëse metalike, që në këtë rast mungon, edhe nuk është e vetë një gjë që mungon. Edhe praktikisht keni hapur iPhone 5S. Këtu mungon mbrojtësja prap metalike që mban fishën e baterisë edhe të bazës së karikimit, mungon komplet fisha bashkë me ftohtës, mungon fisha që mbron fishën e kamerës që mban që të mos dali për siguri, të kamerës, të sensorit ballor, të ekranit dhe të touchit. Edhe përveç kësaj po të shikoni nga afër, është pas në gjithandej, e nuk e di nëse janë të gjithë këto tranzistoret në vend, duhet a krasosh me një qik tjetër, nuk bëhet gjë. Kështu, kjo do të ishte procedura ose metoda për të hapur një iPhone 5S. Nëse do një tjeni të përditësuar me video të tjera, që përshin ndrimin e xhamit, apo ndo një loj servisi tjetër, ju inkurajojmë dhe juftojmë që të bëni subscribe, abonohuni të kanali ynë për të ndjekur videot e fundit. Faleminderit.